I gjithë operacioni publik që udhëhoqi ambasadori amerikan në Tiranë me rastin e zgjedhjes së SPAK-ut ishte një dëshmi force politike e superfuqisë, një dëshmi force që duket se do të vijojë në më shumë se dy fronte. E këtë e thot qartësisht deklarata e ambasadës amerikane pas zgjedhjes së Altin Dumanit si drejtuesi i SPAK-ut. Ambasada amerikane përgëzon Altin Dumanin për zgjedhjen si kryeprokurori i ardhshëm i SPAK-ut. Të tre kandidatët, zoti Dumani, Adnan Xholi dhe Edvin Kondili, janë shumë të kualifikuar dhe meritojnë respekt të plot në përpjekjet e tyre. Presim me kënaqësi të punojmë ngushtë me të gjithë ata. Për të çuar përpara memorandumin e presidentit Biden për caktimin e luftës kundër korrupsionit si një interes thelbësor i sigurisë kombëtare të SBA-ve që është shor 2021, ne do të vazhdojmë të mbështesim zbatimin e reformës në drejtësi. Presim me kënaqësi të mbështesim zotin Dumani dhe SPAK-un ndërsa ata vazhdojnë luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, tha Kim. Puna e SPAK-ut duhet vazhdojë të demonstrojë që askush nuk është mbi ligjin. Koha e pandëshkueshmërisë ka marrë fund, shtoi ajo. Pra, qartësisht, bëhet fjalë për një thirrje direkte për të rritur stekën e hetimit për korrupsion ndaj peshqve të mëdhenj. E kjo sepse s'ka pasur pasoja tronditëse në radhët e peshqaqenëve. Dhëndri i Berishës i përgjigjet ish ministrit Edi Ramës Manjanit në rrjetet sociale se kjo sjellje është korrupsion i pastër diplomatik, duke tentuar që t'i bëjë qejfin babit vjehër, por nuk duket se vetëm hapja e dosjeve të rënda nga prokuroria speciale tjeti vetëmi sektor ku superfuqia botërore do të tund fort putrën në mjedisin e kalbur politik të Tiranës. Siç mësohet, pjesa tjetër është fusha politike në parlament, ku sipas gjasave po tentohet drejt gjetjes së një majorancë të re për të mbështetur një kabinet të ri qeverisës. Për të vlerësuar situatën aktuale, mjafton të shikohet se si reagon Edi Rama ndaj provokimeve e sulmeve të ditëpërditshme që i vijnë nga Erjon Braçe. Sulme që nuk janë as të rastësishme, as spontane. Duket qartë se SBA kontrollon një numër të rëndësishëm deputetësh, të cilët nga momenti në moment mund t'ia përmbysin tavolinën Edi Ramës, i cili në një situatë normale jo vetëm do të ishte përgjigjur dhunshëm Erjon Braçës, por mund ta kishte degdisur siç bëri me Ditmir Bushatin pak vite më parë. Nuk është fare çudi që nëse gjërat agravohen, të shikojmë një manovër të pastër parlamentare drejt një mocioni mosbesimi të qeverisë aktuale. Nëse ndodh kjo, do të duhet që të ketë një majorancë të gatshme në kuvend që të mbështesë një kabinet kalimtar i cili mund të shërbejë deri në zgjedhjet e reja. E këtu mund të hyjnë në lojë edhe deputetët e opozitës që po i bëjnë rezistencë Ali Berishës, të cilët po thirrën shpesh e më shpesh në Washington, duke nisur nga Lulzim Basha. E gjithë dilema është a do të nisë kjo lëvizje përpara apo pas zgjedhjeve lokale të 14 majit. Gjasat janë që të ndodhë pas tyre, kur edhe SPAK ketë nisur tërmetin e fuqishëm, siç edhe shpresohet, një tërmet i modelit Kosovës, ku e gjithë elita e vjetër politike të marrë një goditje knockdowni. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.